Mirë se keni ardhur në Fun Day edhe për ditën e sotme, edhe një tjetër takim vjen kështu midis gjithë ekipit të Fun Day, nëpërmjet asaj çfarë ne kemi përgatitur për Fun Day, dhe të gjithë fan lover që janë në shtëpitë tyre apo kudo ku kanë vendosur për të na ndjekur e përqendruar me ne, dhe kam idenë që kjo është zgjedhja më e zgjuar dhe më inteligjente e ditës. Të shohësh Fun Day, të ulësh atë automatin e shqetësimeve të përditshme, e diçkaja apo shumë diçka që mund të të ketë mërzitur sot, edhe edhe të ndjekësh neve me muzikë të mirë dhe me gjëra shumë interesante dhe me informacione që unë kam qef shpesh e të quaj limonad, janë nga këto gjëra që këtu thuhen, këtu harrohen, por atë efektin e bëjnë, të sillin energji të mirë, të shkëpusin pak nga monotonia e përditshme që vlen teksohet nuk është se po dëgjojmë gjëra të bukura ditët e fundit. Për këtë jemi të gjithë dakord, kam përshtypjen. Unë sot jam bërë si best one energy drink në shije qershi, e gjitha me të kuqe nga konversat. Vetëm buzët nuk i bëm se do ngjaja kush e di se sa keq. Shife pak. Ha, gersi, gersi ka fiksim të... Aja, ngjajmë si dy motra? Kemi kombinuar, sot jam kombinuar me personin e Sidrin. Mirë, pasaj do bëjmë party, mos u mundoni të përgdelini me muzikë mirë që Demek t'ju bëjë dhurat në një Best One Energy Drink, se nuk do e bëjë, i duat i qita për vete. Tani, do të në shëqyroj për gjatë gjithë Fun Day, si kundur duat në shëqyroni ju, jo vetëm sot në 2 orët në vim, po të zdo ditë në rritet tona sociale. Bëje një lëvizje të vogël duke u bërë mik me ne në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin intv.al, gjithmonë në emrin intv Albania. Bëj follow in live.al dhe do të pëlqejë shumë ajo çfarë do të gjesh tek accounti apo tek faqja jon zyrtare në Instagram, edhe rehatohu sa më mirë ti të mundur në shpinë tënde dhe dëgjo çfarë do të themi. Më saktë, thuaj një poezi sot ose recito një poezi ose thjesht thuaj një poezi që të ka mbetur ndërmend. Është dita e poemave, është dita e poezisë, kështu që sot bëni dedikim të gjithë njerëzve duke ju thurur vargje ose duke cituar dhe lexuar vargje të poetëve që mund të kenë shkruar. Kështu që sot do të jeni romantik të pashurueshëm. Të paktën sot, se e di që nuk e keni qejf ta bëni shpeshherë. Është World Poetry Day, kështu që festohet, kam idenë, dita botërore e poezisë. Feston ditëlindjen një ndër personazheve më komik edhe më popullor në media në Shqipëri, Ermal Mamaqi. Ai feston 37 vjetorin sot në fakt, edhe kanë vërshuar urime të shumta të njerëzve që e njohin dhe që e kanë afër në rrjetet sociale edhe në Instagram kryesisht. Feston ditëlindjen Marcela Çebukaj, e cila është bërë e njohur për publikun në 2011 kur u bë pjesë The Voice of Albania edicioni i parë, ku fitoi dhe vendin e dytë, duke e bërë kështu ndër artistet më të veçanta shqiptare, edhe po kush më shkruan kështu. Duke u bërë një ndër artistet më të veçanta shqiptare, që është nga këto që nuk e trëmb live-i dhe vazhdon që prej 2011 të bëj muzikë të vërtetë. DJ Sardi, një mik i ynit shumë i mirë që ne kemi shumë xhan, që sado ditëlindje të vinë të DJ Sardit, njerëzit do kujtojnë gjithmonë të qeshurën e tij. Që është nga këto të qeshurat virale në gjithë që të bëm për të qeshur shumë. Ne kemi rëmbyrë nga Instagram i Sardit një postim të tij që ka bërë në Instagram dhe për t'i uruar kështu, ja, Sardi vogër, i cili sot bën 31 vjeç, ne urojmë Sardi ta ketë jetën të bukur aq sa muzika që ai bën, kështu që gëzuar Sardi edhe në 100 vite të tjera, nga këto personazhe pozitiv që është mirë t'i kemi në industrinë e medias edhe të muzikës. Mos harroni t'i bëni më të bukura ditët tuaja, jo vetëm në rastet kur keni ndonjë festë apo ndonjë ditëlindje, po edhe këto ditët kur nuk gjen ndonjë shkas apo ndonjë arsye për t'i bërë të bukura shumë. Mund t'i bësh me Gigabitnet, që vjen vetëm nga Vodafone Albania. Kështu që mjafton të bësh pjesë të përditshmërisë tonë të Gigabitnet, për t'ju dhënë ditëve tuaja shumë energji, shumë ritëm, shumë alegri, luaj lëra elektronike aq sa mos kesh më bateri në telefon edhe shkëputur nga përditshmëria, nga monotonia, po bëj edhe në një garë me mikeshën tënd apo me mikun tënd, vendosni edhe në një bast, pse jo, ti je sigurt që do fitosh, po mbi gjitha do fitoni të dy për nga emocionet dhe energjia që do përjetoni. Fal Gigabitnet, mundosh live në Instagram sikur më parë.
apo të shkarkosh video edhe filma me një cilësi shumë të mirë dhe në një kohë shumë të shpejtë që është gjithashtu shumë e rëndësishme. Gigabit net është fjala e fundit e shpejtësisë, kështu nuk kishim parë të dëgjuar më parë. Është një gjë e mirë dhe gjërat e mira vijnë vetëm nga Vodafone Albania. Këtë e dim dhe e kemi mësuar përmendësh. Tani, sot në fundi do flasim për personazhet e famshëm shqiptarë dhe tuaj çka kanë bërë, çfarë kanë katandisur. Do të kemi m'fal 1 minutë në fakt që vjen Estela Ujka, e cila ju përgjigjet pyetjeve të Irinit në m'fal 1 minutë. Edhe kemi një insert me Kim Kardashian që ka kopjuar Naomi Campbell, edhe të shumë kanë qenë ato që kanë besuar, menduar edhe konfirmuar këtë. Ne kemi sjellur fëmijët një inserti. Do kemi muzikën më të mirë shqiptare edhe tuaj. Do flasim shkurtërisht si kanë punët dy ish shoqet e ngushta, Kylie Jenner edhe Jordan Woods. E do kemi muzikë, duke e nisur kështu me një produksion të 2010-s, pjesë albumit Loud. Është një këngë që të fton të pish pafund, të bëhesh tap. Duke mos e menduar që të nesër do të dhëmbi koka gjithë ditën, është nga Rihanna në fakt, e cila në kohën kur është publikuar dhe erdhi në duart publikut, ishte e shtata në listën e 100 këngëve më të mira në Billboard. Cheers në klapa Drink to That dhe ne me fest fillojmë Fun Day sot. Ju ka ndodhur, kam përshtymin shpesh herë që dita jote lidhet ngushtë vetëm me një këngë. Për një mi e një arsye, unë kudo ku kam qenë sot, madje edhe në trafik, makina ngjitur, e kishte në maksimum këngën e Ava Max. Kështu që sot vetëm Ava Max kam dëgjuar. Vitek Makeup Room në radio, në radio dëgjohesh te Ava Max, thash ua prap Ava Max. Dëgjohesh nëpër korridore Armeni që tregonte talentin e tij duke kënduar Ava Max. Kështu që sot vetëm kemi dëgjuar Ava Max. Çfarë po thoni juve në regji? Tani, mua po më thonë të ndryshoj datën, se e kemi datën 20 atje. Po të them të drejtën, të qohem, të shkoj të ndryshoj datën dhe të ulem prapë, më duket shumë e lodhshme, kështu që do ta ndryshojmë në ndërhyrjen tjetër. Të gjithë e dimë që sot është 21 dhe nuk është 20, kështu që nuk është problem. Gjithë kanë nga një smartphone përpara dhe nuk besoj që kanë pritur që ne ta ndryshojmë atë përpara se sa është data. I vetmi që është ka një detajist është Sigi, një super regjisor që vjen direkt edhe fap ndron datën. Edhe merret me këto detajet që vetëm një sy kështu i stërvitur mund t'i kap. Tani Rita Ora ka folur pak për periudhën kur nuk ishte e famshme, e cila asaj kohe ka punuar shitse në një dyqan atletesh, edhe ka treguar në një bashkëbisedim që ka bërë në Twitter me ndjekësit e saj, ka treguar që përkundrazi ka thënë që unë e kujtoj shumë mirë atë periudhë, ka qenë një ndër periudhat e mia më të bukura. Punoja së bashku me shoqen time të ngushtë, të dyja shisnim atletë në një dyqan atletesh, edhe shumë personazhe vinin, kam njohur shumë njerëz. Kam patur shumë periudhë të këndshme edhe merja shumë energji të mirë, madje shumica e personave që unë ju shisja atleta aty, sot i kam në labelin tim, kështu që bota është e çuditshme në fundit jetave, është e çuditshme. Tjetër, për këtë do flisnim tjetër përveç Rita Orës, për Capital T, i cili së fundmi ka qenë i pranishëm në koncertin e Drake në Irlandë. Ka shpëndarë disa video nga performancat, po pasi e pa koncertin, reflektoj dhe thot kushe nga afër koncertin e një artisti si Drake, inspirohesh dhe mendon që publiku shqiptar meriton të tilla koncerte, meriton të shijoj vërtet një skeq që ka të gjitha elementet e një show që duhet me i pas, larga saj të shfar ju ka servir deri tani. Bashk mund bëjmë diçka më të madhe dhe të i kalojmë limitet. Edhe unë di që Capital T ka një super plan, po nuk do them gjë, është sekret. Tjetër, një ndër vajzat më të bukura të botës së ekranit është pa diskutim Nevina Shtylla. Unë njoh Nevinën këtu 5 vite më parë, edhe gjithmonë domethënë gjëja e parë dhe e fundit që i them kur e shoh është sa e bukur je. Është një ndër vajzat më të bukura që më kanë parë ndonjëherë syt. Kjo është e dukshme. Në një bisedë simpatike që ka bërë Nevina me ndjekësit e saj në Instagram, teksa ato e pyesin dhe kjo e fundit përgjigje se nuk ka shpëtuar pa ju bërë pyetja më e famshme që u bëhet të gjithave, a ke bërë ndonjë operacion? Në fakt kur e sheh që është aq perfekte, thua po s'ka mundësi të jetë kaq e bukur. Ma besoj që është më e bukur se të shihni, është mërsisht e bukur. Edhe është përgjigjur Nevina, ku thot, e pyetur nëse e akuzojnë për operacione plastike, thot duke qenë se punojnë televizion, automatikisht bëhen prej shumë paragjykimeve apo stereotipeve, kështu që po, madje një kostisht e kam pyetur edhe për hundën, për buzët, e nuk kujtoj çfarë tjetër. Duhet dini thotë se po flisim me një njerëz që qan me të madhe kur i duhet të bëjë një gjilpër. Sidoqoftë, nuk jam kundra nëse shërbejnë për të ndihmuar dikë të ndihet më mirë me veten. Ne vini është zgjedhur dhe Miss Shqipëria, nuk e mbaj mend se çfarë viti, po që ashtu e bukur ka qenë çdo vit që mund ta keni parë, mund ta kemi parë. Tani,
E mbyllim tajnën apo jemi drejt fundit, nuk e di. Gjithsesi, është folur që dikur ka qenë fejuar me një reper I cili pas ka qenë dikur gjithashtu pjesë e labelit të famshëm OTR. Pastaj qarkullon tash theme që Demek është në Tajland me Noizin, që nuk ishte me Noizin, nuk ishte se ishte me familjarët dhe me prindrit. Tani na ka çorrituar edhe një herë tjetër tajnën sepse ka publikuar një video ku dallohet një unas fejese. Ç'ke me dorën time ti vjeshti? apo e ke për verore? Që vura një tjetër dje, se kam pëlqeur shumë, jam mora dikujt madje. Ë? I kam pas gjithmonë qejf, nuk e di pse vdisja. Edhe sikur më kalonte dallë dysha këtu thaj, jo, nuk e pash se nuk doja që ta hiqje. se thonë që kur shoj dallë dyshën duhet ta heqësh, do të thaj, jo, nuk e pash dallë dyshën. Vetëm që ta mbaja verore, thon pëlqejnë shumë të drejtën. Tani çfarë po thoja Gersi se ti më shqetërove ti do më gjesh çfarë po thoja? Tajna. Siç po thoja, Tajna ka publikuar një video ku ne dallojmë shumë mirë një unaz nga ato unazet e fejesave. Me atë gurin që është ndrit, edhe ka vendosur te gishti I fejesës, te gishti I zemrës. Edhe ka bërë kështu që të gjithë një zëri të habiten edhe të pyesin, mos ndoshta u fejua Tajna dikush e propozoi ande nga Tajlanda dhe nuk na ka thënë gjë për këtë çështje. Edhe me një pikë pyetje ne do ta mbyllim për të kaluar te kënga e fundit e Tajnës. Tani do bëjmë pak thashë theme, po jo thashë theme për persona të tjerë, po thashë theme midis njëri tjetrit. Edhe kemi ndërtuar një situatë kështu në kokën tonë, ku po ju pyesnim si do të reagonit, kush do të ishte reagimi juaj nëse pa pritur, pa kujtuar, pa ndehur, do shihnit në rrugë, ti duke kaluar kështu për qefin tonë, idhullin tonë, njeriu që e ka adhuruar gjithmonë, që e ke ndjekur, që do të ishte si ai apo si ajo, që të pëlqen shumë. Po që e adhuron me pak fjalë dhe ti e sheh papritur, kush do të ishte reagimi? Jemi shumë kurioz të dim kush do të ishte reagimi juaj. Pastaj do ju prezantojmë një këngë shumë bukur. Do lexojmë ndërkohë disa nga komentet që na keni shkruar, që janë goxha të me volum, me pak fjalë. Tani Sivi thot, do shkoja me vrap të bëja foto, edhe sikur fotoa të dilte e shpifur do e hidhja patjetër në Instagram. Unë vetëm në moment them drejtë ku jam ndier shumë kështu. Kur kam parë një person, ka qenë Robert Drednika, se unë e kam qenë vogël, e kam adhuruar Robert Drednikën, dhe kisha një turp, të shkoja t'i kërkoja foto, sa nuk e keni ide, në futa 10 miq, se s'doja të besija se po hante I shkreti, edhe e bëra një foto dhe jam ndjenjë njeriu më I lumtur në botë. Albana thot, oh my god, jam në ëndër dhe pse është e pamundur që ta shoh. Po këmi Albana s'na e këtë një grunin. Meri thot, në fillim do I thoja se të kam idhull e të adhuroj. Dhe pastaj do I kërkoja autografi dhe një foto me të. Kam idejnë që tani nuk kërkojnë me autografi, njerëzit bëjnë foto e postojnë edhe kaq. Orkidea Daily, thot, do kisha vdekur, sigurisht po takon të kidën. Arta thot, s'do besoja që ishte ajo, dhe kështu do vazhdoja rrugën. Kjo është shumë interesant, do thoj, ua, një sozije idhullit tim. Butrin ti fans love, gjeni pak se kë ka idhull. E sigur që do më binde të fikët, o tishatë do thot I takoj Butrintin. Nëse na premton që do të bjerit fikët, edhe mund të takosh. Matilda thot, besoj do vdisja, por një të fikët, zbesoj se do vdisja thot, por një të fikët do më binde sigurisht. A më sirozisht e keni ju. Ana thot, sigurisht do habitesha, do t'i toja të bënim një foto, por jo se do të shmëndesha. Ja, Ana më pëlqen. Robi thot, më ka rastisur, thjesht kam bërë një foto me të dhe kaq, me të drejtën nuk doli si shdoja. Pse më doli më ndryshem? Jam kurioz të di komentin të ndrobin. Ma njëra të dollër, jam e të madhe. Sara do t'i hidesha në qafë direkt dhe do t'a përqafoja. Lida, ju dua shumë in të vë, veçanërisht të Fatma. Se ka talizu dhe njerë të komentit, I kam qefë të komentet. Lida, ku t'kam pa se më dukesh po fletë me dikën të këtu. Vina do shkoja e ta putja dhe do I kërkoja që të bëjmë një foto. Do bëja si kurse shia fare, thot dikush tjetër. Jason thot e thuaj. Eda do hidesha në qafë pas një hezitim dhe do I kërkoja foto dhe gjithashtu edhe një autograf. Unë do doja shumë të takoja këtë djalin që do të vi tani, Justin Timberlake. Kemi bërë me miliona dhe miliarda herë plan për të shkuar në koncert me Irinin dhe nuk na doli kur, nuk u poq ky plan. kur, po gjithsesi, ka gjithmonë një vit tjetër ku ai do të bëjë turnë ajo nëse jo, mbase nëse na vjen këtë afër, edhe mund të shkojmë ta vizitojmë në një koncert. Unë kam takuar të vetmin idhull që kam patur adoleshente, idhull është fjalë e madhe, por që e adhuroja nga këngëtarët, ka qenë Enrique Iglesias, i vetmi personazh që kisha pafund kartolinat e tij edhe t-shirt edhe gjëra. Dhe kur e kam takuar, nuk është se e kam patur ndonjë reagim, wow, thjesht nuk flisja fare. Isha duhet më pickoje njëherë që të zgjohesh edhe të vjen vetë. Justin Timberlake do vi tani me një prodhim të 2018-s. Në fakt I takon albumi I tij 5, që ishte një sukses I merituar. Është një këngë e cila ai nuk vjen vetëm, vjen me Chris Stapleton.
flet për reflektim, për keqardhje, për pasionin shoqëror që kemi gjithmonë, po na bën më të ndrojtur për arsyen sepse jemi kështu, nuk I themi gjëra siç mendojmë. Edhe Justin Timberlake bën atë thirrjen të thuash diçka, say something. Urdhro. Do t'ju prezantojmë foton e ditës edhe këngën e ditës. Kam idenë me përzitin që kemi bërë ne si staff për të cilësuar një vetëm njërën si foton e ditës, të gjithë do t'jeni e dakord. Duke qenë se Erman Mama që ka ditë lindjen sot, ne kishim një kuriozitet të tepërt për të parë se si do t'a uronë të Ami, apo si do festojnë, për këto vlenjë të zbulohen me kalimin e orëve. Ka qenë Amarda e cila ka postuar në Instagramin e saj një foto ku shfaqen të dy së bashku dhe me fjalë të bukura dhe dashurie ka zgjedhur të uroj partnerin dhe bashkëshortin. Çdo vit që ikën, të dua më shumë, thot. Sa shumë gjëra kemi ndërtuar dhe kaluar bashkë dhe sa të tjera na presin. Kështu shkruan në foton e publikuar, duke I uruar ditëlindjen e 37 Ermalit dhe ne një foto kështu me dashuri. Me energji dhe me ndjesi të mirë, vendosëm ta quanim dhe ta shpallnim si foto e ditës dhe kam idenë që kemi të drejtë për të kaluar tek kënga e ditës. Tek reperi famshëm, muzikant prej shumë vitesh tani më, por njëkohësisht edhe partneri I Eni Koçit, dyshan fjalë kanë rikthyer më parë një këngë të vjetër në versionin e tyre She Bien Tiran, tani më e bën dhe njëherë po të njëjtën gjë, me sa duket I shijon të rikthej këngët e vjetra. Por vetëm kësaj herë Lule Bor vjen në një version krejt ndryshe të punuar nga Aja Dëzhoja nga Gencë prej Lvukaj edhe e ka rrisjell shumë bukur në fakt në një version modern. Kjo është kënga ime preferuar, ka thënë Eni Koçi në lidhje me produksionin, gjithashtu ka një klip shumë simpatik dhe të këndshëm edhe nuk e dija do të ketë më raste të tjera. Do të më rastë, nuk e dija do të ketë më rastë tjera ku do të rrisjelli këto këngët e vjetra që edhe t'i njohet e gjenerata dhe brezi I ripë se jo, ne vendosëm të quajmë si këngën e ditës, kështu që është sugjerimi ynë muzikor, produksioni I fundit nga Gencë prej Lvukaj, Lule Bor. Pak fare, po pak fare do t'asim për Kardashian, shumë pak, që edhe mos ju bezdisim. Kemi patur gjithmonë kureshtje në fakt për të ditur nëse Kylie dhe Jordan Woods flasin me njëra tjetrën, kanë qarkulluar fjalë që pas tradhtisë apo skandalit madh të asaj kohe, Kylie dhe Jordan Woods sikur e kishin qetësuar situatën, madje ishin takuar, kishin ngërë mëngjes me njëra tjetrën, edhe duke I marrëdhënia krejt normale. Si rjedhoi ka shumë kuriozitet gjithmonë më shumë për ditur se si është raporti midis dy ish shoqeve të ngushta aktualisht. Flitet që vajzat nuk kanë kontakt fare me njëra tjetrën. Si përfundim Kylie do që Jordan të shkojë të marrë gjërat në shtëpinë e saj, në këtë mënyrë duke deklaruar që don të japin fund shoqërisë dhe në të ardhmen mund të jenë të afërta bashkë, por shoqet e ngushta nuk mendohet dhe dyshohet që do të jenë ndonjëherë. Ndërsa nga ana tjetër Priyanka Chopra thotë që jam një bashkëshorte e tmerrshme. Tani që u martua thotë jam një bashkëshorte e tmerrshme, para nuk thoshte dot kjo se kishte hallse me bashkë bashkëshorte. Në fakt, ajo ka bërë një intervistë në lidhje me martesën e saj me Nick Jonas që më sa duket gjërat ju shkojnë shumë mirë dhe ne jemi lumtur për këtë fakt, se kush e dashuri nuk mund të jetë lumturia e kështu e shmangshme. Edhe çfarë ka ndodhur në një intervistë e pyetur se si duket vetja tani si bashkëshortë apo si I keni punët, ai thotë duke qenë se Nick Jonas vjen nga një familje ku mamaja gatuan dhe gatuan në mënyrë perfekte, ka qelluar me mua që nuk vetëm ditës kush vesh dhe të bëj kafe. Dhe si rëdhoj, thot, unë jam një bashkëshorte e të mërshme. Po shumë shpejt ka reaguar dhe Nick Jonas, ku I shkruan mos u shqetësoj, thot, vogluse, se asu nuk di. Se si ja bëjmë për të ngrënë këto të dy, unë nuk e di. Delivery, gjithë kohës, qifti në fjalë. Tani, Pete Davidson ishi dashur Ariana Grande, se ka qenë në fokusin e medias, është lidhur me një aktore shumë vite më të madhe në moshë se ky fundit. Dhe me sa duket këtë raport e kanë bërë duke e mohuar së pare, duke e bërë publike, duke parë një ndeshje basketbolli, kam ide ku edhe puthëshin në publik, e kanë bërë, e kanë çuar në një stad tjetër marrëdhënie, sepse janë prezantuar me familjen e aktorit, kanë darkuar të gjithë së bashku, Pete Davidson edhe aktoria Kate Beckinsale, kanë qenë së bashku me babain edhe nënën e saj, në një ndër restorantet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po se në cilin nuk e di se nuk është shkruar këtu, gjithsesi dukeshin që gjithë ishin kështu në humor të mirë, darka kishte shkuar mirë, e të tjerë, të tjerë, të tjerë. Do ta mbyllim me çiftin më të mirë të momentit, me dream couple të momentit, Jennifer Lopez edhe Alex Rodriguez, dy vite të lidhur me njëri tjetrin. Pas dy vitesh u tregua burr Alex edhe I propozoi për martesë me një super unaza, sa jam unë e gjitha, domethënë ishte unaza. Edhe Jennifer Lopez vet ka folur dhe ka thënë që ndihem shumë e lumtur me këtë fazë dhe etapë të jetës time,
vdesim të bëjmë të gjitha gjërat bashkë, edhe çështjet e biznesit dhe të punës. Kan janë bërë imazhin një kompanie sytë dhe kanë bërë ca foto të papara duke reklamuar këto, dhe me sa duket çdo gjë shkon shumë mirë edhe i duket sikur po përjeton një ëndër, njohin ëndrat e njëri tjetrit dhe suportojnë shumë njëri tjetrin dhe bashkohen atë çfarë don të bëj partneri respektiv. Ne do të cilim, duke qenë se J-Lo ose Jennifer Lopez do të jetë në një film me Cardi B, ne do ta nxjerrim, do ta bëjmë gati situatën, do ta cilim tani një këngë me Cardi B edhe me DJ Khaled. Dinero është titulli i këngës, është lançuar në maj të 2018. Se ndjekim. Do të vi tani më fal një minutë, një ndër personat më inspirues, e cila në çdo intervistë që bën jep një mesazh dhe ne e kemi shumë xhan, është Stella Ujka. Përpos fakti që është një ndër blogeret me shumë influencë në Shqipëri dhe shumë vite në fakt që e bën këto të fundit, edhe pse ka një prodhuesmëri, ka një punë të saj etj, kjo është komplet një hobi. Ne e gjetëm me Stella në Tiranë, edhe Irini shkoi më vrap dhe i drejtoi pyetje të shumta vetëm brenda një minuti dhe përgjigjet ju do të mund t'i dishni tani në fal një minutë. Hej Stella, përshëndetje. Përshëndetje NTV. Kur zgjohesh zakonisht në mëngjes? Zilën e parë unë e vendos në 6:45, pastaj në orën 7:05, pastaj në 7:05 e kështu me radhë. Sa kohë të duam për të bërë gati? Jo më shumë se 30 minuta. Rituali jot i përditshëm i bukurisë? Në mëngjes normalisht bëj dushin, gjërat minimale të higjienës dhe më pas vetëm kremin hidratant të ditës dhe një krem nëse po sot për diellin. Gjëja më e çmendur që ke bërë për modën? Unë nuk mendoj se kam bërë ndonjë gjë ekskluzivisht për modën, por gjëja më e guximshme do thoja është kur kam rruar kokën dhe kam bërë zero. Gjithë këto vite si blogere, cila është gjëja më e vlefshme që ke mësuar? Gjëja më e vlefshme që kam mësuar si blogere, por dhe si njeri, sepse unë kisha të ndara, është të duam veten. Si ka ndryshuar stili jot pasi e bërë mama? Stili im mendoj se është gjithkohon në evolucion, në ndryshim. Së fundi nuk e di ka marrë vendimin që të vishem si grua. Çfarë nuk do gjem kur në garderopën e Estelës? Të gjitha do i gjeni. Unë nuk kam një listë me don'ts, përveç sa gjërave që nuk e shikoj të përshtatshme me veten. Kur mendon se është ora e përshtatshme për të postuar foto në Instagram? Oraret që na vendos Instagrami, pra 6:08. Estela, cila do të ishte ajo këshi që do ju jepje të gjithë vajzave që duan të ndjekin rrugën e modës apo blogut? Ta duan veten, ta respektojnë edhe ta pëlqejnë. Kur dalin para pasqyrës i thon vetes sa e bukur je, sa shumë të dua. How you doing, young lady? The feeling that you're giving really drives me crazy. You don't have a play about the truth. Një studim interesant do të vi tani që i takon stilit të jetesës, një artikull nga këto simpatik që të bën të mendosh dhe të kontrollosh të çekosh nëse e gjen veten apo jo brenda artikullit, që e gjeni fare mirë këtë dhe shumë si puna e fit në inlife.al. Që bëni një studim jetesës brenda, do ju pëlqej shumë e do ju pëlqej të sugjerimi që un po ju jap. Në fakt ky studim ose artikulli që ne zgjidhim të cilim sot tek ju, ka të bëjë me katër shenja që tregojnë se ti nuk je i apo e dashuruar, por je thjesht e varur nga partneri. E para, kur trekojeni më kujdes këto, ndjen xhelozi. Kur njerëzit janë në një lidhje të shëndetshme, i besojnë partnerit dhe nuk i japin shumë hapësirë xhelozisë. Nëse nuk mund ta bësh këtë, atëherë nuk je i dashuruar, je thjesht e varur emocionalisht. Ke frikë të ekspozohesh, është e dyta. Çfarë do thotë? Në një lidhje të shëndetshme, partnerët flasin pa frikë me njëri tjetrin. Kur gjen njeriu të duhur, mund të hapesh në një mënyrë krejt natyrshme. Nëse ke frikë të flasësh, atëherë kjo është shenjë e një varësie tjetër emocionale. Të ndryshosh për të ndryshosh pasionet, muzikën e preferuar, si edhe lidhjet dhe raporti që ke me të tjerët, vetëm për të kënaqur partnerin, tregon një nivel të lartë varësie dhe nuk është gjë e mirë. Dhe e katërta e fundit, vlera jote varet nga partneri. Ç'do thotë? Një lidhje e shëndetshme kërkon që para se të duan partnerin, të duan veten. Kështu që nëse e ul edhe e ngre veten në bazë të asaj që mendon partneri, ti ke probleme të mëdha vetbesimit dhe duhet të punosh shumë me këtë gjë. Domethënë, ne nuk mund të duam askënd pa dashur veten, ne nuk mund të bëjmë askënd të lumtur pa lumturuar veten. Kështu që çdo gjë, edhe të mirat, edhe jo dha ish të mirat, fillojnë dhe mbarojnë tek ne, kështu që dedikojeni shumë vetes tuaj. Healthy do të vijë me Without Me, një këngë e prodhuar në 2018. Një këngë e cila rënditet në vendin e 3 në top 10 këngët më të mira në Billboard, është rënditur para ca kohësh, vazhdon të jetë në listën e këngëve më të mira, edhe është një dedikim i ndjerë i gjithë për ish të dashurin e saj G-Eazy. Ne e sillim tani.
Si do të reagonit nëse do të shihnit në rrugë krejt papritur, pakujtuar, izullin tuaj? Jemi shumë kurioz për reagimet, kështu që do të shkrim shpejt të komentet tuaja, të cilat i keni sjellë në drejtim të inlife.al në Instagram apo in TV Albania gjithashtu në Instagram. Kështu që 3 2 1 le të shpërthejnë komentet. Mira thot hey Fandi, do të kërkoja të bënim foto e duarja në Grande. Lona thot hey in, mua m'pëlqej shumë BTS, nuk e di çfarë reagimi do bëja, thjesht të gjithë të mendonin se jam e çmendur. Ndërsa Redon thot nuk e di, mua s'pëlqen askush, idhulli im është babi. Po mirë, si reagon ti kur vjen babi në shtëpi, për shembull, më kurioz ta dim. Klasa e 9C, është një emër në Instagram, thot direkt telefonin do bëja si paparaci. Ndërsa Koça thot nëse do shija Justin Bieber do ta përqafoja fort. Wow, thot Sana, Eni thot do më bide të fikët, Keta thot do bia në tokë nëse do ishte duke buzëqeshur. Kisha vdek në qast, thot Mania Naza. Kristina thot nuk do bëja asgjë, thjesht do vazhdoja rrugën normalisht. Marula thot ç'kemi Fatma, un kur të pash një ditë ty, nuk di, u çmend nga lumturia. Po mirë, një foto nuk e bëja ose nuk ma bëje dot që të ma nisi atë foton që un ta dija në Instagram pastaj. Romeo thot nuk kam asnjë idhull. Po Julieta me Romeo nuk e ke idhull. Në Zani thot do qaja për Zein Malik. Ndërsa Dona thot do bëja foto. Sigurisht, kjo është një ndër arsyet kryesore sepse njerëzit duan ta kujnin idhujt e tyre për të bërë foto. Edhe Tapusja thot Irinjola. Po s'na e ka thënë se kush është idhulli, se Demek po t'na e thosht e idhullin. Do mund t'i mërzitet i dashur i saj që është nga Parisi. Kështu që për këtë nuk na ka thënë se kush është idhulli. Ne do të shkojmë tani tek një bashkëpunim shumë i suksesshëm. I dyti i këtij lloji midis këtyre dy muzikantëve është Bruno Mars edhe Cardi B. Në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in intv.al. Çdo gjë në emrin intv Albania, po pra që ti të bësh mik me ne, kështu që bashkohu në komunitetin më in që mund të keni parë ndonjëherë. Inlife.al, pra që ti bësh follow, nëse ti ke një artikull që e ke shkruar, do të publikosh shkrimin tënd të parë, pse jo? Mjafton ta e dërgosh në adresën tonë të emailit inlife@intv.al, ne ta bëjmë shpejt e shpejt pjesë të blogut çfarë keni mendje që dedikohet të gjithëve ju që doni një shkrimin tuaj të lexohet nga të gjithë lexuesit apo ato që vizitojnë inlife.al. Duke qenë se sot është e njëjtë, duke se paftohem, duke qenë se sot është e njëjtë, ju duhet votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top10. Nesër është e premte dhe vi në 10 këngët më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi par. Like Ship Top 10 si të quajmë ndryshe, kështu që bëhuni pjesë dhe votoni dhe suportoni këngën tuaj të preferuar. Sa më shumë të jetë mundur, aq më mirë do të ishte. Mos harroni të bëni pjesë të përditshmërisë tuaj Gigabitnet. Është shpejtësia më e tmerrshme që keni parë ndonjëherë, frikshme do thoja unë. Një shpejtësi që e kemi imagjinuar sa herë kemi tentuar të shkarkojmë një video apo një film dhe ngec dhe ngec dhe ngec. Që Gigabitnet është zgjidhja tani më dhe këto mbetet e ke shkuar, këto vonesa dhe problemet e të përjetuar gjërat me shpejtësi të madhe. Qoftë lojërat elektronike, qoftë një live video në Instagram apo filma dhe video që mund të shkarkojnë shumë shpejt dhe me një cilësi shumë po shumë të mirë. Gigabitnet është fjala e fundit e shpejtësisë e mundësuar vetëm nga Vodafone Albania, kështu që le të gëzohemi ditëve emocionuese, le të gëzohemi risive të Vodafone Albania dhe le të ndërtojmë një të ardhme emocionuese të gjithë së bashku. Tani do përshëndetim me njëri tjetrin se jemi në fund. Do takohemi sërish nesër në 15:00. Do sillim Post Malone dhe Ty Dolla Sign me Psycho, një këngë e publikuar në shkurt të 2018-s, një sukses i pa diskutueshëm. Kënga diskuton mënyrën e jetesës së Post Malone dhe shqyrton kështu temën e famës së tepruar, është jo gjithmonë një bën mirë personazheve. Unë ju them të kujdeseni shumë për veten, edhe të dhuroni sa më shumë dashuri. Ne do takohemi nesër këtu në po të njëjtën orë, kështu që ciao. Ika të